Në Shqipëri, sporti i taekwondos po jep frytet e tij duke sjell medalje ndërkombëtare. Në kampionatin ballkanik të zhvilluar në Beograd, ekipi jonë përfaqësues ka arritur të marrë 2 medalje argjendi dhe 4 bronzi. Taekwondoja ka nisur të zhvillohet në Shqipëri në vitin 1996 dhe tani numëron 130 sportistë angazhuar në 10 klube. Shpresojmë që me anë të masivizimit të rrisim cilësinë rradh parë. Rradh 2 do të thonë përfito shoqëria dhe individi sepse përfitojnë nga ana psiqike dhe fizike dhe largohen nga vesët. Ideja është tek mbështetja sportistëve financiarisht për të organizuar trajnime të ekipit kombëtar, për të organizuar grumbullime bashkë me këta sportistë që në mënyrë që të shkëmbejnë eksperjenca me njëri tjetrin. Në rast se i lëm pa kujdesje, atëherë sigurisht do sfumojnë këto talente. Përfaqësimet e ardhshme të Shqipërisë në këtë sport që ka lindur në Korenë e Jugut do të jenë në kampionatin botëror që do të mbahet në tetor në Danimark. Taekwondoja është një sport olimpik prej vitit 2000.